Rrezik është i madh nëse hyn ambranda në objekt, po llasa që janë dvorne, mund më nëra poshtë, mi dëmë të uzjarë fiksat. Vitet e fundit nuk kemi pas ndë një rast të tjilë dëmë. Kanë kaluar 24 orë, prej kur zjarfiksit e Kosovës janë duke tentuar që të ndalojnë zjarën që ka ploj fabrikën e plastikës këtu në Drenas. Policia e Kosovës dhe Prokuroria Themelore në Prishtinë janë duke hetuar ngjarjen. I gjithë rasti është iniciuar si zjarvënje. Operacioni nga dje pe orës 11 deri me tani nuk është ndërprerë operacioni. Normalisht i ndrua ekipet, pothuajse e kena ka plot situatën në kontroll. Presim jemi të vëzhguar terrenin, po besoj që mëna ditës do të lokalizohet ta sizja. Rreziku është i madh nëse hyn ambranda në objekt për shkak se është dëmtuar objekti më të madhe, ka llasa që janë dvorne, mund më nëra poshtë, mi dëmë të uzjarë fiksat. Janë në disa mure që janë shemë, që jemi të e pritë ato aja masa plastiki që është djekë në mrena objektit, është dhe djekë në veti. Nuk ka rrezik që mu përhapë zjarën pjesën e jashtë. Zjarfiksin nga komunat e tjera, Këfori, policia e Kosovës i dollën në ndim zjarfiksve të Drenasit. Për pos zjarit, intervenuesve i odoli dje edhe një problem tjetër. Mungesa e ujit këtu në parku në biznesit në Drenas ja vështërsoj e edhe më shumë punën zjarfikësve. Atyre ju duhet që të largoheshin disa kilometra larg nga zona ku ndodhi ngjarja për të marrur ujë. Fatmirësisht, nga e gjithë ngjarja që u zhvillua dje dhe sot nuk pati ndonjë viktimë apo ndonjë person të lënduar. Zyrtarët qendror po vlerësojnë se një zjarr më të madh me dëm kaq të mëdha nuk ka pasur në vitet e fundit. Si mas informacioneve ka ndodhë një shpërthemi zjarit brenda kompanisë. Na vije keq për këtë rast, gjithsesi. Jemi të vedishëm se ka shkaktu dame jashtëzakonisht të jashtëzakonshme të larta për kompaninë. Por flasim për një kompani e cila është mjaft serioze, e cila ka qenë pionere e kompanive të vendosur në parkun e biznesit në Drenas, nëse zgaboj që nga viti 2010 dhe një kompani e cila mjaft shumë kontribon në prodhimin e produkteve të plastikës dhe mbi të gjitha edhe në eksportin e Kosovës. Vitet e fundit nuk kemi pas ndonjë rast të tillë, domethënë kjo është njëri nga rastet. Tash nëse flasim për vitet e fundit, nëse flasim 10-15 vite më herët, nuk më kujtohet edhe mua, por rrjedhë më është diçka pas edhe më herët në parkun në Çel këtu disa zjarre të vogla, po jo të natyrës së tillë. Kjo është vërtet një rast i dhemshëm për kompaninë dhe do ta trajtojmë me institucionet relevante në mënyrë të duhur.